kur Adriana Kalaja, poshtë dritare së Sali Berishës, sulmoi direkt Gazmend Bardhin, se nuk prek Altin Dumanin, ishte vetëm fillimi një lufte të re. Sipas të gjitha gjansave, nuk ka mundësi që Kalaja, e cila duket të lidhur fort me grupin e Berishës, të flasë jashtë linjës. Ndërkohë, këto ditë situata po thellohet. Njerëz që në opinion, përkatësisht në emisionet televizive, mbrojnë Sali Berishën dhe Ilir Metën, kanë nisur një sulm frontal ndaj dy eksponentëve më të rëndësishëm të grupit të Bashës që sot ka kaluar me rithemelimin. Ata janë Gazmend Bardhi dhe Ervin Saliani. Sulmi që nisi mbrëmje ishte mjaft i fortë dhe shkatrues. Opinionistë si Arjan Çani apo Ylli Manjani sulmuan Bardhin e Salianin si persona ose të lidhur me mazhorancën ose peng të saj. Duket se i gjithë ky sulm ka një objektiv të qartë. Poltorja e thellë, përkatësisht njerëzit e afërt të Sali Berishës dhe Ilir Metës, duan të mbajnë kontrollin e Komisionit Reformës së Re në Drejtësi, një mekanizëm që në ditët në vijim Berisha e Meta do ta kërkojnë edhe më me ngulm. Po pse? Sepse ai është një tribun nga ku ata mund nisin ato që kanë humbur, një mundësi negocimi me ndërkombëtarët për fatin e tyre, familjeve e mbi të gjitha pasurive të tyre që nga dita në ditë mund të sekuestrohen. E për të arritur këtë nuk është as pak çudi që të shohim një afrim edhe më të madh me Ramën për të mikluar agjendën e tij por edhe të tyre. Siç është armpushimi tashmë i gjatë me Edi Ramën dhe devijimi i shënjestrës politike tek Veliaj apo njerëz të tjerë që konsiderohen si me pushtet në mazhorancë. Emisioni investigativ Report në Raj 3 tronditi sërish themelet e qeverisë shqiptare. Nën titullin Fshati Shqiptar, gazetari Giorgio Motola transmetoi dy intervista me kryeministrin Edi Rama dhe ish zëvendës kryeministrin Arben Ahmetaj. Ky fundi trofen lidhjet që Edi Rama ka me krimin e organizuar dhe se si bosët e mafjes e takojnë në zyrë. Report ka publikuar edhe bizneset që ministri italian Adolfo Urso ka në Shqipëri që sipas tyre janë mundësuar nga Rama. Gjithashtu në emision është trajtuar edhe lidhja ish kryeministrit italian Massimo D'Alema me qeverinë e Edi Ramës dhe Shqipërinë. Report thot se D'Alema ka shtrirë interesat e tij në botën e konsulencës edhe në Shqipëri. Report ka ndërthurur me investigimin edhe intervistën me kryeministrin Edi Rama, i cili është pyetur nga gazetari Motola nga akuzat e Ahmetajt për lidhjet e tij me krimin deri te kullat e ngritura në Tiranë me para të pista. Përgjigjet sigurisht dihen. Nuk ka pyll pa derra, han dardha pas shpinës time, e të tjera si këto. Monika Kryemadhi po jep shenja tërheqje nga politika. Në një konferencë për shtyp nga Selia e Kuvendit, pasi në Partinë e Lirisë bëjnë sikur nuk i kanë punët mirë, Kryemadhi foli për vështirësi të mëdha kur u pyet nëse do të rikandidojë në zgjedhjet e ardhshme për deputete. Nga ana tjetër, Kryemadhi foli sot edhe për Komisionin Xhafaj, por kuptohet që nuk do dilte kundër, pasi këtu luhen interesa të mëdha lirie e pasurie mes trekëndshit të Bermudës, ku bën pjesë edhe bashkëshorti i saj. Vjen lajmi i mirë nga Spitali i Traumës. Avokati Sokol Mëngjesi paraqet një gjendje më të stabilizuar shëndetësore. Pas skaneri të kryer mëngjesin e sotëm, mjekët konstatojnë një gjendje të përmirësuar edhe pse ende ndodhet në koma. Mjekët do të tentojnë ta zgjojnë mëngjesin për të parë edhe se si do të jetë gjendja. Mirë po mësohet se familjarët e avokatit i kanë bërë një kërkesë Spitalit të Traumës që ta transferojnë në Greqi në një spital të specializuar. Ndërkohë, në kuadër të hetimeve për këtë rast, burime policore pohojnë se është shoqëruar dhe marrë në pyetje edhe biznesmeni Arben Reli. Ky i fundit figuron një nga 8 trashëgimtarët e pronës për të cilën ishte lidhur kontrata e shërbimit me avokatin. Avokati Sokol Mëngjesi u sulmua nga 4 të rinj mëngjesin e 29 majit në zonën e Ish-Bllokut, por ositës i sulmit dyshohet 58 vjeçari Dritan Nano, pasi ky fundit nuk pranonte të likuidonte avokatin sipas kontratës që kishin firmosur. Edhe pse Mëngjesi fitoi gjyqin për pronën e një familje me 8 trashëgimtarë, aty ku sot janë ndërtuar kullat e diga e liçenit. Xhelal Mziu u thirr sot në SPAK. Pas një ore ish kryebashkiaku Demokrat i Kamzës deklaroi se është marrë në pyetje si person në DNI në lidhje me një çështje abuzimi me tender. Mirpo burimet na thonë se Mziu është thirrur në SPAK me fletëthirrje nga prokurori Elvin Gogaj për dy tender pastrimi kur ka drejtuar Bashkinë Kamzës. Ishte thjesht një denoncim nga këshilltarët e Partisë Demokratike në lidhje me një tender pastrimi. Ka ndodhur në vitin 2019. Isha si person në DNI, thot Mziu. Kështu thonë të gjithë këta kur dalin nga SPAK, vetëm u vonë pastaj kur i hapen letrat sheshit, hajt se aq sa ke qeverisur ti atë bashki o Xhelal, ka plot punë aty që do të merret SPAK.
Edhe nga Arratia, krye trafikanti Trifon Murataj, pronari Bana King, sponsor i Partisë Socialiste, miki disa krerëve të policisë, vazhdon trafikimin e kokainës me kontener bananësh që sjell në Shqipëri. Sipas informacionit konfidencial të pamfletit nga shërbimet kufitare dhe antimafia në portin e Durrësit, thuhet se ditën e mërkurë 29 maj 2024, ora 11:30, në një nga kontenerët e kompanisë Bana King, shërbimi i skanimit ka konstatuar sasi të dyshuar kokainë. Në raportin dhën policisë kufitare, thuhet se në 13 arka banane, të reshti 2 dhe 4 të arkave në pjesën ballore të kontenerit janë pikasur 55 qese të dyshuara me kokainë. Duke ditur që Bana King importon vetëm banane dhe jo miell, por edhe fakti që është kapur 3 herë me afro 2 ton kokainë në 4 vitet e fundit, është krijuar dyshimi se 55 qeset janë me kokainë. Çuditërisht asnjë nga shërbimet e antikrimit në portin e Durrësit nuk kërkoi e nuk guxoi të hapte kontenerin e skeduar. Madje siç duket kanë dhënë kanë urdhër nga lart se ngjarja nuk u raportua, por u rikthye përsëri nga pika e skanimit te zona e kontenerëve të tjerë. Sipas informacionit, për njollat që nxori skanimi në kontenerin e Bana King, shërbimet e terrenit dhe ato eprore të kufirit antikrimit, antimafjes dhe antitrafikut nuk kanë vënë në dieni as zyrat e DEA-s dhe Europol që janë në Shqipëri, duke e lënë heshtje këtë fakt. Pse këto shërbime nuk zbatuan menjëherë detyrimin që kam për të hapur kontenerin dhe për të verifikuar fizikisht dyshimin që u përcolli shërbimi i skanimit në portin e Durrësit? Kush i ka urdhëruar të mos hapin kontenerin, të mos bëjnë publik rastin dhe pse nuk kanë njoftuar zyrat e agjensive partnere të DEA-s dhe Europol që janë atashuar në Shqipëri? Pas denuncimeve të shumta nga pamfleti, Prokuroria e Shkodrës sekuestroi pasuritë e trafikantit Ago Imer Gjolaj si dhe personave të lidhur me të, pasi akuzohet për veprën penale pastrimi produkteve të veprës penale, sipas prokurorisë. Pas hetimeve të kryera ka rezultuar se Ago Gjolaj është marrë me kontrabandimin dhe tregtimin e mallrave kontraband, si dhe është evidentuar si pjesëmarrës në grup kriminal që merret me trafikimin e lëndëve narkotike. Gjithashtu sipas prokurorisë, pasuritë e tij dhe të familjarëve të tij nuk justifikohen nga pikpamja e ekonomike. Ishin pikërisht disa shkrime të publikuara në media, por edhe një shkresë e Interpol Tirana, e cila ka vënë në lëvizje drejtësinë. Sonjela Gjolaj, një biznesmene në Shkodër, bleu në vitin 2018 një jahtë në Malinezi. Shitësi ishte Sasa Jakica, një qytetar malazez i përfshirë në veprimtari kriminale dhe pastrim parash, sipas informacioneve të zyrtarëve të Podgoricës. Ky detaj ishte piknisja për hetimin pasuror ndaj Sonjela Gjolaj dhe bashkëshortit të saj Ago Imer Gjolaj, të cilët njihen si distributorët e pijes energjike Gjike 8S2, një produkt i ngjashëm me mallin origjinal B52. Prokuroria e Shkodrës nisi hetimin pasuror ndaj Sonjela Gjolaj, Ago Imer Gjolaj dhe familjarëve të tyre në kuadër të ligjit për parandalimin dhe goditjen e krimit të organizuar, trafikimit dhe korrupsionit nëpërmjet masave parandaluese kundër pasurisë, i njohur ndryshe edhe si ligji antimafia. Prokuroria krijoi bindjen se pasuritë e Ago dhe Sonjela Gjolaj rrjedhin nga veprimtaria e jashtëligjshme e shtetasit Ago Gjolaj dhe çmon se ekziston një rrezik real për tjetër simin e tyre duke i kaluar tek personat e tretë. Lefter Maliqi vazhdon denoncimet për skandalet që nuk kanë të sosur në bashkinë e Kuçovës. Drejtuesi politik i Partisë së Lirisë për qarkun e Beratit dhe ish kandidati për kryetar në bashkinë e Kuçovës, Lefter Maliqi, denoncon skandalin që po ndodh me kryebashkiakun Kreshnik Hajdari, i cili edhe pse është dënuar nga gjykata shqiptare vjen të mbajë mandatin në mënyrë të paligjshme me bekimin e politikës. I dënuari Hajdari shtyn mandatin nëpër gjykata dhe institucione me mbrojtje të politikës dhe drejtësisë së kapur. Skandalet pa numër të pabesueshme, shteti kapur, korrupsioni hapur, shpërdorim detyre i pastër i KQZ-s. Drejtësi e vonuar, drejtësi e mohuar. I dënuari Hajdari duhet kishte ikur me pranga në duar, me kohë dhe me turp për bëmat që ka bërë vetë dhe që i ka bërë bashkisë. Turp për drejtësinë, turp për KQZ-n, turp për qeverinë e korruptuar që mban ende në detyrë Hajdarit, politikës dhe drejtësisë të paaftët korruptuar, denoncon Maliqi. Fredi Beleri do dal nga burgu në muajin shtator dhe do të shpallet i pafajshëm, kështu pretendon i biri i tij në një intervistë për mediat greke. Djali i Fredi Belerit, Petro Beleri, foli sot për Open TV, ku jo vetëm flet për lirimin e të atit, por shpërthen akuza edhe ndaj qeverisë së Edi Ramës, për të cilën thot se po qeverisë në himar siç i do qefi. Lidhur me zgjedhjet e ardhshme europiane, djali i Belerit është besim plot duke theksuar se ka shumë shpresë që i ati do të zgjidhet eurodeputet. Kandidatura është një mundësi e mirë për të mbrojtur demokracinë dhe të drejtat e tij, thot ai. E po ky që flet tha një gjë e di.
Nga amnistia penale përfiton edhe i tmerrshmi i Beratit Aleksandër Kuqok. Tit fundit i kishte mbetur edhe një vit e gjysmë dënim për ta vuajtur në burgun e Beratit. Aleksandër Kuqo është një emër i lakuar prej shumë vitesh. Në vitin 99 ai u dënua në mungesë në Itali me burgim të përjetshëm për disa krime, mes të cilave vrasje me paramendim në bashkpunim, armbajtje e paleje të armëve luftarake dhe trafikimi femrave për prostitucion në bashkpunim. Në vitin 99 ai u dënua nga drejtësia italiane me burgim të përjetshëm për akuzat e vrasjes me paramendim në bashkëpunim, armbajtje paleje të armëve luftarake dhe trafikimi femrave për prostitucion në bashkëpunim. Vendimi i gjykatës së Fierit që e konvertoi vendimin italian në 21 vjet heqje lirie në atë kohë u komentua gjatë dhe u cilësua si një skandal i drejtësisë shqiptare. Në vitin 2003 Kuqo u arrestua në Fier por u lirua nga gjykata pasi prokuroria paraqiti një dokumentacion që vërtetonte se ai ishte i sëmur mendor. Ai ra në prangat e policisë më 6 maj të vitit 2006, ku që u arrestua në vendin e quajtur kthesa e gjykatës në qendër të Beratit, teksa udhëtonte me një automjet tip Mercedes me targa të huaja. Vazhdojnë skandalet në sistemin bankar në vend. E kemi fjalën për skemën piramidale me mikrokredit. Pas Mikrokredit Albania, qytetarët janë mashtruar edhe nga fondi Besa, për cilën pamfleti ka raportuar prej kohësh që është në pronësi të njerëzve të Ilirmetës. Bëhet fjalë për një kiosk kredish, e cila përveç se jep financime me interes stratosferik, duket se fut dhe në kurth qytetarët përmes punonjësve të saj. Prokuroria e Tiranës ka proceduar penalisht 5 persona, teksa skandali është se ata janë lënë në arrest shtëpie, ndërsa një është shpallur në kërkim. Ky nuk është rasti i parë te fondi Besa, pasi edhe në të kaluarën janë arrestuar e proceduar shumë punonjës të kësaj kompanie që mashtronin qytetarët. Rreth 28.000 nxënës në të gjithë vendin zhvilluan sot provimin e parë të maturës shtetërore. Ministri i Arsimit Ogerta Manastirliu shprehu urimet dhe inkurajoi maturantët që sot nisin këtë etapë të rëndësishme të jetës së tyre me provimin e parë të gjuhës së huaj e më pas me gjuhën shqipe dhe letërsinë, matematikën dhe lëndët me zgjedhje. Ministri Manastirliu përmendi masat e reja të ndërmarra gjatë vitit për të mbështetur nxënësit në përgatitjen e tyre për provime, përfshirë shpërndarjen e testeve model që nga janari, të cilat kanë ndihmuar maturantët të familiarizohen me strukturën e pyetjeve dhe të japin më shumë besim në aftësitë e tyre. Ajo gjithashtu inkurajoi maturantët që të zgjedhin universitetet shqiptare për të vijuar studimet e tyre. Deri këtu në rregull, por sa hyn në provim maturantët doli me shpejtësi teza e provimit si çdo vit tjetër. Ç'të thoshte pastaj ministria, veç ta pranonte e ta dënonte këtë veprim. Ktu është bërë çdo gjë sikur jemi shtet prej letre. Partia Progresive Serbe e presidentit Aleksandar Vučić fitoi në zgjedhjet e përsëritura në Beograd, si dhe në zgjedhjet lokale të dy qershorit në qytete të tjera. Zgjedhjet në Beograd u përsëritën sepse s'kishte fitues të qartë në ato të dhjetorit, por opozita është ankuar për parregullsi në zgjedhjet lokale të dy qershorit. Organizata jo qeveritare në Serbi, CESID, parashikoi se SNS është duke u dhëgjur me 53%, ndërsa partia e qendrës së djathtë, Lëvizja për Ndryshime Savo Manoj Lovicit, është e dyta me 17.2%. Kjo është një fitore jashtëzakonshme, thot Vučić, duke theksuar se partia e tij do të ketë shumicën në asamblenë e qytetit të Beogradit, e cila ka 110 ulse, si dhe në Novi Sad. Megjithatë, Manoj Lovic thot se koalicioni i tij nuk do të njohë rezultatet e zgjedhjeve. Dalja në zgjedhjet e dyqershorit ishte më e ulët se në dhjetor 2023 në Beograd, pasi disa parti opozitare vendosën të mos marrin pjesë, duke pretenduar se nuk ishte kushte për zgjedhje të reja dhe demokratike. Presidenti Vučić u pat festonte me tur që këndonin këngë nacionaliste për Kosovën. Kina kërcënon direkt Tajvanin kur thot se do t'jeti saj, qoftë edhe me forcë. Kjo deklarat provokuese bëhet nga ministri i mbrojtjes në Pekin. Sipas tij, perspektiva e ribashkimit paqësor e Kinës me Tajvanin po gryhet nga separatistët e Tajvanit, por edhe nga forcat e jashtme të cilat ndikojnë drejt për drejt në marrëdhëniet midis dy vendeve. Perspektiva e ribashkimit paqësor me Tajvanin po gryhet gjithnjë më shumë nga separatistët tajvanez dhe forcat e jashtme. Për Tajvanin e mbetemi të përkushtuar ndaj bashkimit paqësor. Ushtria popullore çlirimtare kineze ka qenë gjithmonë një forcë e pathyeshme dhe e fuqishme në mbrojtjen e bashkimit të ADEU, tha Dong Jun, ministri i mbrojtjes në Kinë. Kina e shet Tajvanin e qeverisur në mënyrë demokratike si territorin e saj, ndërsa në disa raste ka organizuar stërvitje të rrezikshme luftarake rreth ishullit si kundërpërgjigje ndaj fjalimit të presidentit të ri të Tajvanit, të cilin Pekini e quan jo miqësor. Ne do të ndërmarrim veprime të vendosura për të
frenuar pavarësinë e Tajvanit dhe do të sigurohemi që një komplot i tillë të mos ketë kurrë sukses. Ne jemi shumë të sigurt në aftësinë tonë për të penguar pavarësinë e Tajvanit, thot ai. Kur themi ne që është një shi i PR-it, thënë popullor që telendisje Karagjoz që në publik e kemi fjallën për kryeministrin Edi Rama. Çfarë ka bërë këtë herë, do thoni ju, ai vetë nuk ka bërë asgjë, por i kanë bërë të tjerët. Rama është bërë pjesë e një këngë virale në rrjetin social TikTok. Një këngëtar boshnjak e ka përfshirë kryeministrin Rama në këngën e tij të fundit. Kënga nis me Ramën me një batut që përdori gjatë forumit në Bled të Slovenis. Sorry for being so balkanic, but this is a great thing of being European from the Balkans because you never lose the sense of humor with your tragedy, tha Rama, që në Shqipër kthehet. Ndjes që jam kaq balkanik, por është e mrekullueshme të jesh europian nga Ballkani, sepse nuk e humbisni kursin si në humorit pavarësisht tragedive që kaloni. Kjo shprehje është përdorur me qindra mira herë në rrjetin social TikTok, e ndërsa tani u bë edhe pjesë e një këngë.